Miq të nderuar, Zoti krijoi dy njerëzit e parë, Ademin a.s. dhe gruan e tij Havan. Më pas i tha: "O Adem, ti dhe bashkëshortja jote banoni në xhenet dhe hani lirisht nga frutat e tij, por kurrësi mos ju afroni asaj peme që të bëheni zullumqar." Ndërkohë, Ademi a.s. dhe Havaja harruan porosinë e Zotit të tyre, ranë pre e ngacmimeve të shejtanit dhe gabuan. Këtë Zoti e thot kështu në Kur'an: "Walaqad ahidna ila Adama min qablu fa nasiya." Ne e patëm urdhëruar Ademin, por ai harroi. Refleksi i parë i njeriu të parë ishte harresa. Normalisht njeriu nga kjo veçori e ka marrë edhe emrin njeri. Fjala insan, që Zoti e quan njeriu, vjen nga folja nesie, që do të thot harron. Kështu pra është normale, njerëzore dhe e natyrshme që njeriu të harrojë dhe si rrjedhoi të gabojë. E rëndësishme këtu është që njeriu të pranojë se gabon, të pranojë këshillën dhe si përfundim të pendohet. Kështu bëri dhe Ademi a.s. bashkë me Havan. Pranoi që harroi, pranoi këshillën e Zotit dhe u pendua. Vlla dhe motër, të njëjtën gjë duhet të veprojmë edhe ne sot. Sa porosi na ka dhënë Zoti i madhëruar me anë të profetit Muhammed a.s. në Kur'anin famlart. Sa prej tyre harrojmë ne, apo edhe i neglizhojmë, shumë prej tyre. Kjo pra është natyra jonë, harrojmë, neglizhojmë dhe gabojmë. Por historia e babait ton, Ademit a.s., na mëson të pendohemi më njëherë, na mëson të mos shikojmë gabimin se sa i vogël është, por urdhrin e kujt kemi thyer. Prandaj të marrim sim nga përvoja e babait ton dhe të pendohemi më njëherë pas çdo gabimi. Por pse pikërisht Ademi a.s. vajti tek pema e ndaluar? A mos vallë nuk i mjaftuan të gjitha llojet e tjera të pemëve apo frutave në xhenet? Nuk është për t'u habitur dhe aq, sepse ashtu si ai, edhe ne sot kemi lloje të ndryshme mishi të lejuar dhe përsëri shkojmë tek mishi i ndaluar. Kemi lloje të ndryshme pijesh të lejuara dhe përsëri shkojmë tek pija e ndaluar. Pra, nuk ka ndryshim midis pemës së ndaluar të Ademit dhe Havas dhe gjërave që Zoti na ka ndaluar neve sot në Kur'an. Kjo tregon qartë se pema jonë e ndaluar është çdo ndales haram në Kur'an dhe në traditën e profetit a.s. Por, kush është ndryshimi midis gabimit të shejtanit dhe Ademit a.s.? Ndërkohë që të dy thyen urdhrin e Zotit. Ajo që bën ndryshimin është se shejtani veproi me vullnet, me bindje, me këmbngulje dhe më e keqja nuk u pendua, ndërsa Ademi a.s. harroi, u mashtrua, u gënyë, nuk mundi t'i rezistoi vesveseve dhe joshjes së shejtanit. Por më njëherë u pendua. Prandaj të nderuar miq, jemi njerëz të dobët, të pafuqishëm dhe të gabueshëm. Nuk ka ditë të mos gabojmë. Ti ngjajmë babait ton, Ademit a.s., dhe pas çdo gabimi kundrejt urdhrit hyjnor, të pendohemi më njëherë pa vepruar gabimin tjetër. Allahu nuk mërzitet me pendimin ton derisa të mërzitemi ne me pendim tek ai. Të mos i mbyllim sytë në darkë për të filluar një ditë tjetër pa bërë lutjen e Ademit a.s. Rabbena dhalemna enfusena, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Zoti ynë, ne i bëm padrejtësi vetes tonë. Në qoftë se nuk na fal dhe nuk na mëshiron, ne me siguri do të jemi prej të shkatëruarve. Zoti na bëv prej atyre që pendohen dhe reflektojnë më njëherë pas çdo gabimi.